Gara për postin e prokurorit përgjithshëm ka marrë zyrtarisht kandidatin e parë. Prokurori i strukturës posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, Adnan Zholi, ka dorëzuar pranë Këshillit të Lartë të Prokurisë dokumentacionin për të marrë pjesë në procesin e përzgjedhjes. Zholi është një emër i njohur në sistemin e drejtësisë shqiptare dhe ka garuar edhe më herët për drejtimin e SPAK-ut. Ai ka mbajtur detyrën e drejtuesit të sektorit kundër krimit të organizuar në strukturën e posaçme, ndërsa gjatë karrierës së tij ka qenë i angazhuar në hetimet e çështjes komplekse që lidhen me krimin e organizuar dhe korrupsionin. I lindur në Dibër në vitin 1975, Zholi ka përfunduar studimet në Fakultetin e Drejtësisë dhe ka nisur karrierën si prokuror në vitin 2004. Fillimisht ka shërbyer si oficer i policisë gjyqësore dhe më pas si prokuror në Prokurorinë e Gjirokastrës, përpara kalimit në Prokurorinë për krime të rënda në Tiranë. Gjatë viteve të punës në sistemin e drejtësisë ai ka mbajtur edhe poste drejtuese, përfshirë drejtimin e përkohshëm të Prokurorisë së Lezhës dhe asaj për krime të rënda. Më pas ka ushtruar funksione drejtuese në Prokurorinë e Përgjithshme, ku ka drejtuar struktura të kontrollit, të hetimit dhe çështje gjyqësore. Pas përfundimit të procesit të rivlerësimit kalimtar në vitin 2021, Zholi u bashkua SPAK-ut si prokuror i posaçëm. Gjatë kësaj periudhe ka qenë pjesë e hetimeve për disa prej dosjeve më të rëndësishme që lidhen me trafikun e narkotikëve, vrasjet me pagesë dhe aktivitetet e grupeve të strukturave kriminale. Me dorëzimin e kësaj kandidature nis faza e parë e procesit për zgjedhjen e prokurorit përgjithshëm, ndërsa Këshilli i Lartë i Prokurisë pritet të shqyrtojë dokumentacionin dhe kriteret e kandidatëve që do të marrin pjesë në garë.